Kur udhëheqësit e Bosnjës dhe Hercegovinës, Serbisë dhe Kroacisë u mblodhën në qytetin Dayton në Ohio në nëntor të vitit 1995, në Bosnjë po bëheshin 4 vite nga fillimi i luftës. Konflikti përshkallëzoi tensionet e thella etnike duke shkaktuar vdekjen e rreth 100 mijë njerëzve dhe dëbimin nga shtëpitë e tyre të gati 2 milion banorëve. Korrespondenti i Zërit të Amerikës Dino Jahic analizon marrëveshjen e cila nga shumë zëra u cilësua si rruga që i dha fund luftës, por nga shumë kritik u quajt vula që shkaktoi blokadën e cila po vazhdon tash prej 25 vitesh në Bosnjë dhe Hercegovinë. Disa muaj para nënshkrimit, forcat serbe vranë më shumë se 8000 bosnjak musliman, burra dhe djem të Srebrenicës, masakra që më vonë u cilësua si genocid nga gjykata ndërkombëtare për krimet e luftës për ish Jugosllavinë me seli në Hagë. Pas shumë përpjekjeve të dështuara ndërkombëtare për ndërprerjen e luftimeve, ishte diplomati amerikan Richard Holbrooke, ai që ndërmjetësoi marrëveshjen e paqes së Daytonit. NATO si garantues e paqes dërgoi 60.000 trupa paqëruese. Marrëveshja konfirmoi pavarësinë e Bosnjës dhe i hapi rrugë krijimit të presidencës, parlamentit dhe qeverisë, por kjo marrëveshje ndau vendin në dy etnitete, Federatën Bosnjako-Kroate në njëra anë dhe Republikën Serbe në anën tjetër, dy palë me autonomi të zgjeruar dhe struktura të ndërlikuara politike. James Pardee ishte pjesë e ekipit amerikan në negociata, ai thotë se sfida më e madhe para Daytonit ishte struktura e ndërlikuar e procesit të bisedimeve. Robert Gelbart ishte përfaqësuesi special i presidentit amerikan dhe sekretari të shtetit për zbatimin e kësaj marrëveshjeje paqe nga prilli vitit 1997 deri në gusht të vitit 1999. Shtetet e Bashkuara të Amerikës luajtën rol kryesor në arritjen e paqes, por qëllimi afatgjatë i Bosnjës gjithmonë ka qenë integrimi evropian. Në dy dekadat e fundit, politikanët e Bosnjës kanë dështuar në përpjekjet për ndryshime kushtetuese dhe arritjen e reformave të nevojshme për integrim në Bashkimin Evropian, ndërsa kjo e fundit nga ana tjetër e ka ngadalësuar procesin e zgjerimit.